shtohet një element tjetër shumë i rëndësishëm për gjithë skeptikët e opozitës, për gjithë ata që duan të disin që ndodhë, tashmë kanë strategjin, platformën dhe alternativën e opozitës. Është shumë e qartë, ju do të njeni me njerën basaj, vjen si rezultat i të gjithë kësaj agende opozitare e mirë organizuar prej një viti, ku e cila sot përfundon në nënshkrimin e një koalicioni të përbashkët opozitar përball një shtetit kapur nga krimi organizuar, e cila garanton mbi gjitha zgjedhje të lira dhe të ndershme. Them zgjedhje, sepse votime ka bërë dhe Enver Hoxha, kanë bërë të gjithë diktatorët, por popujt nuk kanë zgjedhur kur. Prandaj, në Shqipëri do të ketë vetëm zgjedhje të lira dhe të ndershme, ku shqiptarët janë të garantuar që të zgjedhin atë që duan dhe për atë që dëshirojnë që t'i drejtoj dhe t'i udhëheqi. Përsa i përket të gjithë procesit dhe aksionit të opozitar, sigurisht që kjo marrëveshje është flamuri i shpresës për shqiptarët, për trinj dhe për treja, dhe për të gjithë ata të cilët duan të ndërtojnë të ardhmen e tyre dhe familjen e tyre në Shqipëri. Shqipëria është shtëpia e shqiptarëve. Dhe duke qenë shtëpia e shqiptarëve, ne kemi për detyrë që t'ju garantojmë shqiptarëve të gjithë infrastrukturën, të gjithë sistemi për të ndërtuar të ardhmen e tyre në Shqipëri. Ne jemi antar të Bashkimit Evropian. Vërtet nuk kemi institucionalisht me flamur të ngritur në Bruksel, por Shqipëria është vënd që Zoti e ka vendosur në mes të Bashkimit Evropian. Dhe duke qenë në mes të Bashkimit Evropian, çdo përpjekje e Edi Ramës dhe bandave kriminale për ta mbajtur Shqipërinë larg Bashkimit Evropian është e dështuar. Çdo ditë që ai zgjat shton vështirësinë dhe varfërinë ndaj shqiptarëve dhe e largon Shqipërinë nga BE-a. Sa më shpejt largimi i tij e afron dhe integron Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe i jep shqiptarëve mundësinë për të rritur fëmijët e tyre në Shqipëri, për të luftuar varfërinë dhe për të sjellë atë sistem për cilën shqiptarët kanë nevojë. Zonë Kremadi, zgjedhjet tjera edhe me Edi Rama kryeministër, duke qenë se tuti Spahiu është prerur në një deklaratë që është i gatshëm të kryejë zgjedhje edhe me Edi Rama kryeministër. A kemi një tërheqje nga koalicioni? Absolutisht nuk ka asnjë tërheqje. Ktu nuk është problemi Edi Rama individ. Ktu është problemi Edi Rama fenomen. Edi Rama nuk po flasim për të birin e kristaqit dhe pametës, po po flasim për Edi Ramën, i cili është telekomanda e krimit organizuar shqiptar dhe ndërkombëtar, i cili e ka kthyer Shqipërinë në kështjellën mbrojtëse të grupeve kriminale. Mjafton të dëgjoni raportin e departamentit të shtetit, e kuptoni shumë mirë se çfarë Shqipëria. Unë ju uroj gjithë të mirat, Zoti ju uroj ju, Zoti uroj shqiptarët dhe ta bëj këtë ditë një ditë simbol për të ardhmen dhe për zgjidhjen përfundimtare për të dhënë fund një herë për gjithmonë tranzicionit politik në Shqipëri. Shqiptarët meritojnë më shumë.